Професорот по семеен бизнис Веланд Рамадани вели дека за успешен бизнис и одржлива економија, тесната соработка меѓу бизнисот, универзитетите и владата е од суштинско значење. Тој во емисијата 21 Prime рече дека оваа соработка мора да биде вистинска, а не само формална. Për të pas biznes të suksesshëm, është e domosdoshme funksionimi, ne I themi, të asaj bazikës, të është triple helix. Biznes, universitet, qeveri. Dhe pa një bashkëpunim të kësaj treshës, nuk kemi as biznes të suksesshëm që nuk kupton as ekonomi të qëndrueshme. Se lidhja biznes me universitet e fuqishme, jo vetëm deklarative, apo si dim ne shpesh t'i bëjmë, t'i nënshkruajmë disa memorandume bashkëpunimi në letër dhe të përfundojë gjithçka në sirtar, ku bizneset bashkë me universitetet do krijojnë programe të nevojshme për tregun e punës, do krijojnë programe që përgatisin kuadrat më së miri që dinë t'i plotësojnë nevojat e kompanive dhe t'u japin përgjigje kërkesave të tregut, dhe të dyja bashkë në bashkëpunim me komponentën e tretë qeverisë të ndërtojnë politika zhvillimore. Според Рамадани, политиките за предприемништво на Западен Балкан се слични и често се копираат меѓу себе, но разликата е во инспирацијата за предприемништво. Тој додава дека косовците се издвојуваат со најистакнат дух за предприемништво. E para, do veçoja se të afaristët kosovar, ballafaqimi me rrezikun është më I theksuar se të gjithë tjerës. Shumë më lehtë marrin vendim për të kyçur biznes krahasimisht me të tjerët. Pastaj, ndoshta se dominon popullata e re, janë më inovativ, dhe shpesh në rangime ndërkombëtare, sidomos në sektorin e ICT-s, pra teknologjive informative dhe të komunikimit, ata rangohen shumë lart. Иако технологијата напредува, не треба да заборавиме дека зад неа стои човекот, додава Рамадани. Според него, компаниите не треба да се двоумат да инвестираат во добар кадар, бидејќи човечкиот капитал е највредниот капитал на секој бизнис.